ushtrimi i randës vazhdon me rënjët me të regoes 3 të x-it për x baraz me minus 8. Rënja me të regoes 3 e x-it është e barabart me rënjën me të regoes 3 të minus 8-ës e shprehim minus 8-ën si një fuqi të dyshit. Rënja me të regoes 3 e minus dyshit në fuqi të tretë zbatojmë vetit e fuqive, minus 2 shi do të shprehet në fuqit 3 për mbi 3, është e barabart me minus 2 shi në fuqit të parë, që del minus 2. Dhe alternativa e sakt për zgjindjen e ushtrimit është alternativa B, kurënja me të reguës 3 e x-it për vlerën e x-it baraz me minus 8 është e barabart me minus 2 dhe kjo është përgjigja e sakt e ushtrimit.